12 ndeshje ka pasur në programin e kampionatit kombëtar të boksit në ditën e parë të tij, starti të cilit ka qenë mbrëmjen e së premtes në pallatin e sportit Qazim Dervishi, aty ku vllaznia ka nisur në mënyrën më të mirë, ku tre boksierët e saj që u ngjitën në ring, Ani Haxhillari, Senadrini dhe Flavio Meta, I fituan duelet e tyre. Haxhillari, konkurues në peshën 60 kg, mundi pastër Franco Lushanain e Elbasanit me rezultatin 3-0, po kështu Me rezultat të pastër 3-0, Drini në peshën 80 kg mundi Arbër Sulejmanin e Teutës, ndërsa Meta konkurues po në peshën 80 kg mundi me rezultat të ngushtë 2-1 Sejdnikën e Studentit. Me këto tre fitore, vllaznia drejtuar nga kryetrajneri Zevgjoni jep sinjalin e një pretendenteje serioze për të fituar titullin kampion. E veçanta këtij kampionati është se vllaznia përfaqësohet për herë të parë me presidentin e ri, që është Mondi Ndou, ish boksier kampionati I vllaznisë në vitet 90. Edhe sikur mos ishte president, ju e dini shumë mirë që unë I kam synime që të arris boksin shqiptar, maq sa kena mundësi. Dhe jam shumë I knaqë në I lumëtun që jam presidenti boksit vllaznia, ashtu si dhe boksier që vitin e 90, si kur ju e dini. Unë e kam vendosë që të kryojmë aktivitete sa ma shumë, që të ndimojmë boksin shkodrana dhe shqiptarë, që të shkojnë sa ma nëllë. Për ditën e partë të kampionatit folën për mediat edhe kryegjyqtari aktivitetit Baftiar Abazaj edhe trajneri Tiranës Renato Kurti. Si që shikoni këtë kampionat ka filluar shumë I fortë, ndeshje me rivalitet, marrin pjesë 11 ekipe, nga ky kampionat do dalin pregatitje për kampionatin evropian, boksierët që do të shpallen këtu kampion dhe më të mirët, do jenë pjesëmarrës në kampionatin evropian që zhvillohet dhe kampionati ballkanik që janë shumë afër. Nga nisja kampionati është shumë I fortë, rivalitetin kanë aty, ka shumë pretendime, vllaznia Tirana Studenti, apo dhe flamurtari që mund të jenë edhe Teuta e Durrësit, Tirana. Përveç katër ekipeve edhe ekipi Studentit që ka ardhur pretendent, ne si ekip ne me Vllaznin kemi qenë për herë dy pretendent kryesor. Këtë vit do jetë rivalitet I fortë, megjithëse ne kemi ardhur me shumë mungesa për shkak dëmtimesh e situatash familjare. Shpresojmë bëhet sport, bëhet neshë drejta të bukura që të ngaqet publiku,